Ju ushtarë të nderuar, me rezultatet që tregoni në trajnime, në garat e brendshme, por edhe në garat ndërkombëtare, çdo ditë jeni duke dëshmuar në praktikë që Forca Sigurisë Kosovës, si dhe si forcë re, është në rrugë të mirë të ngritjes se një forcë profesionale të motivuar dhe me standarde të larta, dhe të gatshëm për të marrë përgjegjësi dhe detyra të reja. Unë ju përgëzoj gjithë garuesit për rezultatet e arritura. Veçanërisht përgëzoj tre ushtarët që kanë marrë vendet e para dhe ju dëshiroj suksese edhe në të ardhmen. Dhe ju inkurajoj që të vazhdoni, të zhvilloni dhe të ngritni aftësitë juaja profesionale. Shpresoj që vitin e ardhshëm kjo gardë do të zgjerohet dhe të bëhet gardë ku do të marrin pjesë edhe ushtarët e regionit, të KFOR-it në Kosovë, por gjithashtu edhe të partnerëve tonë. Kjo është era 2 që kam marrë pjesë gara, gara ka qenë mjaftuese, më kam pasur disiplinë ushtarake, gjithë pjesëtarët kanë qenë niveli më të lartë mundshëm dhe kanë kalzuar gjithë rezultatet mia, kam arritur rezultatin më të mirë dhe janë kanë dikuar. Patyshim që është motiv shtesë që të vazhdojmë punën të antarmen për forcën e sigurisë së Kosovës.